Në një rajon policie, raportimi i krimit është vetëm maja e ajsbergut. Marrja në pyetje, gjetja e provave dhe arrestimi, elementët bazë të hetimit, të cilët jo gjithmonë mjaftojnë. Zbardhja e një çështjeje është art më vete. Guximi, tinakëria, parashikimi dhe intuita, cilësitë e pjesëtarëve të një njësie speciale e cila humbjen nuk e pranon. Nga e hëna në të premte, ora 19:05. Njësia Speciale e Vismarit, një nga serialet policeskë më të vlerësuar në Gjermani, fitues i disa çmimeve kombëtare e ndërkombëtare, vetëm në televizionin shqiptar.